أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلندريم ذي الأذريمة تكوين الله عز وجل صلوات وسلامة في جميل صلى الله عليه وسلم. تنروار بلزر تنروار موترا يمن الإجراتنا دوت مرادنا لذي ما تيمن سيدم توت pozita e fes. Dhe kemi thënë që Allahu Azza wa Jalla na ka ndëruar me këtë islam, me këtë fe të bukur të pastër. Andaj duhet që ta ruajmë këtë bukuritë të kësaj feje të bukur, fe e përsosur dhe fe e cila është pa mangësi dhe nuk ka nevojë që të shtojmë diçka në këtë fe apo të paksojmë diçka. Ngase për susmërinë e saj e ka bërë Allahu Azza wa Jalla, edhe ajo Zoti i kësaj feje subhanahu wa ta'ala. Andaj Allahu Azza wa Jalla ka ndëruar me këtë islam, duhet që ta ruajmë këtë fe, bukurinë e saj, edhe të jemi më të kujdesshëm në fjalët dhe veprat tona, sidomos në mexhlisa apo vende ku të tjerët nuk janë musliman dhe marrin yrnek prej neve këtë fe të bukur. Të jetësuarit e kësaj fe normalisht bëhet apo mirët nga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, për të cilin tha Allahu Azza wa Jalla qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ju e kishë shembullin më të mirë pra pejgamberin e Allahut Muhammedin alayhi salatu wa salam. Në ligjratën e kaluar trajtuam çështjen si dëmtohet pozita e fes pjesën e parë saj, dhe tham që janë dy kategoritë njerëzve, kategoritë të cilat e dëmtojnë fen e Allahut Azza wa Jalla, e dëmtojnë pozitën e fes. Ndoshta nga njëherë bëhen pa qëllim, dëmtimi i tillë bëhet nga njëherë bëhet me emocione, shumë i zinë raste më honë ndohë kështu, dhe pak kemi raste që e bojmë me qëllim Allahin arrujt spaku, nga mesi muslimarëve nuk ndohë që një gjithë të tillë të bëhet me prapavi, në mënyrë që të bëj gabime këtë fe, të bëj apo t'jap fetva që ta dëmtoj këtë fe, inshallah nuk e ka asnjë musliman këtë bindje. Pra kemi obligim të arrujmë bukurinë e kësaj feje, të arrujmë autenticitetin e kësaj feje dhe mos ta ndrojmë këtë fe me asgjë. Dhe tham që janë dy kategoritë njerëzve, të cilat zakonisht e dëmtojnë këtë fe. Cilat janë ato? Kategoria e parë është hoxhallarët, të cilët kanë aftësi me marrë ligjërata, për shembull për pranimin e islamit, mënyra e të ligjëruar i joshtë të tjerët, për moralin, për edukatën. Mirë, po ku gjen punë për fetva, ku gjen punë për çështje madhore, ai duhet me hesht, nëse nuk është hoxh i librit, që non stop jetën e tij e ka lidhur me libër edhe me ulama, me dietar. Sidomos për çështje madhore që zakonisht në to ka mjegullira, edhe zakonisht në to nganjëherë ka paqartësi. Këto çështje i lihen vetëm dietarëve kompetent, dhe këta xhallar nëse heshtin, inshallah shpëtimi është afër edhe rrugja e bukurisë së fesë është më e mirë dhe më afër realitetit. Mirë, për nëse këta flasin, shpesh ndodh që e dëmtojnë pozitën dhe bukurinë e kësaj feje. Kategoria e dytë është njerëz të cilët janë musliman, e dojnë këtë islam, mirë po dëshirojnë me i përzit çështjet. Për shembull, është inxhinier, është mjek, edhe kështu me radhë, plot respekt, elhamdullah që ka të tillë, por që të tillët ku të hynë në islam, në të kuptimin e fjalës, me ditë më shumë për këtë fe, nga emocionet, nga njëherë pa kontroluara, nga vullneti i madh, nga dëshira e flakt me përhap këtë fe, pra marrin guximin edhe trajtojnë çështje me selet, të cilat edhe dietarët mendohen gjatë a me fol për këtë fe a mos me fol. Pra këto janë dy kategoritë njerëz të cilët nëse e marrin veten, në të kuptimin e fjalës e kontrollojnë veten, me lejen e Allahut azza wa xal nuk ndodh ndonjë gaf, pastaj me u njellos kjo fe ose me u prish pozita dhe bukuria e kësaj feje te Allahu subhanahu wa taala. Pra secili nga ne duhet me ditë vendin ku e kemi, edhe duhet me ditë se ku kemi drejt me fol, edhe ku kemi drejt vetëm me hesht edhe me dëgjua dhe me lexua apo me shikum. Bile ulemaja kanë thënë që është punë e madhe me fol në fe diçka që nuk dinjeri. Për atë arsye është haram e ndaluar rrepsisht me fol për këtë fe, mbi këtë fe pa dije. Për çfarë dije o fjala? Për dije të thukt islame, njohja Kur'anit, sunetit, ijmas, njohja e gjuhës arabe, edhe kështu me radhë. Për të arsye, duke parë rrezikun e madh që i kanoset, pra fesë Allahut azza wa xhel, njeriu duhet që
me e shiku veten ku e ka, apo çfarë rangu është, edhe duhet që mos më marr guximin me fol për çështje madhore të fesë. Po flas për bazamentet e fesë, gjashtë kushte e imanit, besimit, pesë kushte të islamit, nga se këto e ka obligim çdo musliman të mësoj, të di, edhe ta di kuptimin e tyre dhe çfarë kërkohet, domethënë një gjë e tillë nga ai. Mund të lexoj edhe jashta këtyre shtesë, por jo të merr guximin edhe të thotë që unë domethënë e di meselet më mirë se hoxha, më mirë se dietare dhe kështu me radhë. Për ta syje, njeriu ku të fole këtë fe, për këtë fe duhet me fol me argumente, me ditë çështjen detaje mirë, me fakte, edhe mos me fol nëse nuk është meritor për me fol për çështjet e fesë Allahut Azza wa Xhel. Të kujdesshëm kanë qenë ulemaja tonë, dietarët të parë të Islam, që për këtë fe mos me fol nëse nuk ka argument për të, apo nuk din argument për momentin për të, ose nëse nuk dëshmon shoqëria edhe kolegët dhe dietarët që filani është ehel, është i merituar që ta ngri zënin rreth kësaj çështje edhe të flasë rreth kësaj çështje. Imam Shafiu rahimullahu thotë në një fjalë: dietarët obliguen që të mos flasin për gjëra që ata nuk i din, sepse është duke folur mbi dijen, dhe ai i cili po të kishte heshtur do të ishte më mirë për të dhe më afër shpërtimit. Andaj thotë Imam Shafiu, po flet për dietarët, jo për xhallat e thjesht, jo për njerëzit e thjesht dijes, po flet për një rang të madh, rang të veçum, elit zgjedhur të Allahut Azza wa Xhel, që njohin detaje që din të Allahut Azza wa Xhel, po thotë që dietari nuk duhet me fol asnjë meselë të fes pa pas dije. Nuk është mbarë me thonë nuk e di, do shikoj meselën, do e imbledh fetva të ulemave, djetarëve bashkëshorët më vonë shumë, pasaj do dhimi një konkludim edhe kështu më rallë. Andaj nuk duhet që me folë për diçka që nuk e një uri. Wala teqfu ma lejse leke bihi ilm, Allahu ka thonë, mos ju qas asaj të cilës nuk e dije, me marrë guximin edhe me komentu një ajet kuranor, ose me komentu një hadith, ose edhe me folë për një qështë fesën, ndoshtë ati nuk e ledzu para prakisht, para qështja, apo nuk e marrë mendimet e ulemove pra qështje. Pra ta si ju thaj Imam Shafiu, pra nëse njeriu hesht, pra i tilli është më afër shpëtimit, nga se domthonë nuk ka folë diçka që njerëzit pastaj më marr bazë fjalën e tij, edhe njerëzit pastaj më marr argument fjalën e tij. Sa njëri jep fetva në për video prononcime të ndryshme, edhe shumica e njerëzve ndoshta ndjekin atë, edhe ndoshta është gabim. Kjo fetva krejt njerëzit pastaj e bojnë gabim punën dhe shumica përgjithsisht bie mbi personat që e ka marr guximin dhe më fol. Ibn Hazmi rahimullahu thotë: dija dhe dietarët nuk kanë defekt dhe dëm të madh se sa nga të futurit në mesin e tyre, kurse nuk janë prej tyre, sepse ata ignorantët pëdohon zakonisht e keq kuptojnë këtë fe, mirë po mendojnë se din, prishin dhe mendojnë se janë duke e ndrequr. Shpesher njerëzit i kanë qëllimet e mira me ndihmu këtë fe, por nuk i takon atyre me marrë këtë guzim edhe me e trejtu qështje madhore të kësaj feje. Edhe nga ignoranca atyre shpesher prishin çështje e jo ndreqin gjëra. Për të arsye, shpesher ndodh që në jetë ndoshta ishte mirë por rruga e kryerjes punës, forma, metoda është më shumë sherr se so hajër. Për të arsye, Ibn Kaimi kur i ka cek rregullat e ndryshimit të keqës, çka ka thonën, ka cek disa rregulla baza. Nëse e keqja ndryshimi të keqës sjell të mira 50-50, duhet mund ndalu me kshiku më mirë se është më hajrit. Qysh me lund të keqëna? Por nëse bëhet më shumë sherr për e largimin e të keqës, atëra çka? Për shembull, në rastin e pandemisë, dikush mund të më thonë çysh më fal na mesafet e ndom, ose çysh më ne larg njëri tjetrit në xhami kështu me radh, ose mos frekuentimi i plezhme në xhami. Këto çështje disa njerëz si çu di kuptojnë. Elhamdullah, falem. Edhe normalisht të gjithëve fillim ju ka duke që dyshmi kjo qështje. Nuk është atë pazar, njerëzit flug. Pritje në bank, flug, kështu më rallë. Në kafe, flug. Në kure kime morë model kafën e jetës tonë? Kure kime morë model të jetës kafën? Se kime morë kore, dhe të më morë. Në spanku duhet jemi model në gjami. Ta praktikojmë regullin. Edhe që të mos privohemi prej xhamis, edhe dy të tregojmë që na kemi edukat. Na i përmbajemi rregullave, jemi musliman. Edhe kjo është gjendje kritike. Edhe vjen koha edhe bashkohen e safot, edhe të gjitha rregullohen me lejen Allah të Azza wa Xhel. Kurse ata që janë emocional, s'kan dije, fillojnë me akuzuar xhallart këta njerëz shtetit.
këta kështu po japin fetva, po punojnë me fetva bashkohore, ndërkëmtare, jo fetare, pilojnë argumente shëriatike. Asni alem, asni djetarë që i ka frikë Zotit, nuk je fetva, mos më bashku safët për të risa nuk e shef që kjo për më mene duhet, kështu me ndohë. Andaj Allah ozë gjenë në nështë tonë, fetë të kullahë me satatonë, frikësojnë Allah ozë të keni mundësi, qështu me safat damë, po keni mundësi më falë, fallu, mëse lene namazin me gjematë, po duhet pa qeterë, që me po kështu atër e lehu, kellifullahu nëfsen e lehu sahë. Allahu nuk ju ngarkon, jashtë të mundësive, jashtë të asaj që ju nuk keni mundësi me vepru. Andaj, ata që jeni njëran duhet me heshtë, nga se një ulemoja kërë kanë nda njerëzit, kanë thonë, alim, djetar njëri ditur, gjahil edhe gjahil murekkeb. Qka dalimi me gjahil edhe gjahil murekkeb? Gjahil është a i cili zdi, edhe e din që zdi edhe heshtë. Gjahil murekkeb është a i cili e din që zdin, mirë po merë guximin me full, ose nuk e din që zdin edhe është bondam. Për të syje, rreziku vjen më zakonisht prej kategorisë tret. Gjahil murekkeb, ignorant, i dyfishuar. Pse? Edhe din që zdin edhe merë guximin full, ose nuk e din që zdin edhe paraqitet si alem ose dietar. Dhe normalisht, shpesher, fjalët e ti, shkrimet e ti, pronunësimet e ti dalin, që sharake, edhe normalisht dalin dhe dëntojnë pozitën dhe bukurinë e kësaj feje të Allahut Azza wa Jall. Andaj, si kur të kishin hesht ignorantët, si kur të kishin hesht ata që nuk kanë merit me folë për këtë feje, do të ishte çështja më ndryshe dhe normalisht problemet do të ishin më të vogla dhe nuk do të ishin të stërmazuara. Thotë Shekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, askujt nuk i lejohet të flasë mbi këtë fe pa dije, dhe nuk i lejohet ta ndihmojë atë që flet mbi fen pa dije apo fut në gjëra që janë të saj. Pra muslimoni, edhe nuk fol për këtë fe pa dije, nuk merr guxim me vendos për çështje madhore të kësaj feje, pa argumente, pa baza, edhe e dyta nuk e përkra atë që fol për këtë fe pa dije. Mundet me qenë punëtori i tij, mundet me qenë vllai i tij, mundet me qenë i familjes tij, edhe kështu me radh. Mirë po, nuk duhet me u përkra ai cili dëshmohet që nuk ka dije, por merë guximin me dhonë fetva për këtë feja dhe me gjiku për qështje madhore. Nuk duhet me jetë mbrapa, nuk duhet me u dëgju, nga se kjo feja është amanet. Ka thonë Ibn Sirini, shikoni prej kujt po e merë në fenë, shikoni kënd po e marë një ullëzues tuajnë, hosht tuajnë, është obligim me ditë, edhe është obligim mos me pasu gabimi që e ka bon një alim. Pra edhe obligim, thot Ibn Taymiyyah rahimullah, është mos me folë për këtë fe, mbi këtë fe, pa dije, por edhe halama obligim është mos me e përkra, mos me e dhona autoritet ati që s'ka dije, me fol për këtë fe, me dhonë fetva për që është e madhore ndaj, për këtë fe, Allah i në rujtë. Gjithashtu thot, i më të imi, rahimullah, a i cili flet me ignorancë, edhe me gjera që njën kundushtim me imamat e mdhej, Ebu Hanifën, imam Ahmedin, shtu maral, duhet nga kjo vepër më ndalu personit tillë nga mesi muslimanëve. Edhe nëse ai nëse insiston këtë çështje, u sprovu me vetë pëlqim, u sprovu që mendon që din, më është më i diçëm xhoxhollart, duhet më ndalu nga xhamati, nga mesi muslimanëve. Edhe duhet të edukohet, sikurse veprohet me ignorantët pranë sikurse funksion ai. Ataj nuk duhet që ai të pasohet edhe të bëhet pris, edhe nuk duhet me ia dhonë epitetin e nxënësit dijes kur ai s'ka lidhje me dije. Pra mos të shikohet fjala e tij, mos të dëgjohet, por duhet që të rishikohet edhe vërtetohet ai fjalë që ai e flet. Andaj kështu na ecim më përpara, duke i dhënë komoditet atyre që e meritojnë me fol për këtë fe, atyre që e njohin këtë fe, edhe i dhin argumentet mbi të cilat bazohet feja e Allahut subhanahu wa taala, e jo me shkum bas atyre që ndoshta janë orator, por që s'kan bëjnë asgjë me fen e Allahut subhanahu wa taala. Ai që flet mbi fen pa dije është gënjeshtar, edhe nëse nuk e synon gënjeshtë, thotë Ibn Taymiyyah rahimullah. Pra, ki fol për këtë fe, edhe ki dhon gabim fetva, llogarishet gënjeshtar. Edhe nëse nuk e ke për qëllim gënjeshtrën, nga se si ki marr guxim, me thon ka thon Allahu, ka thon pejgamberi, kur s'ka thon Allahu, s'ka thon pejgamberi. Me thon që Allahu ka vendosur për këtë çështje, kur realisht Allahu xhelal e ka thon të kundërtën. Ka thënë radiyallahu an thot, ai që fol para kohë turprohet në kohë. Për shembull, kjo në lidhët me zemanin tonë, me sprovën e këti virusi COVID-19. Kër u paraqit virusi, ata që kanë dhonë fetva,
që duhet më fal pas jetër safët e bashkum, mami mos më fal gjemi kështu, me kalimin e kohës kur kanë dal fetvat e ulemave bashkohër që si rast e krize duhet me vëpru kështu, ata e kanë të rejk fetvan. Ju ndi keq, pse ka fol para kohë. Andaj, duhet me lonë me kalon i kohë, me këshu qka gjenja, për shpar po flitet për këtë virus, qka kështu puna, qpa për fonu ulemaja, mos më gudhë me dhonë fetva para vaktit, edhe pastaj me rapi shmonë se qka ki fol edhe me kesh me vetën tonde. Thot Imam Shatibiu, Rahimullah, rallë herë ndodhë, kundërshtrimi i qëndrimeve të dietarëve të mëhershëm. Propoz nga ata njerëz që kanë futur veten në mesin e dietarëve dhe ijtihadit gabimisht që kanë bë edhe me qëllim. Se të parët tonë ulemaja Ebu Hanife Kejt, ndoshta skalon çështje pa e shkoklu të fes, pa ja dhon hakun asaj, pa e sqaru ç'ish duhet. Andaj ku shemi na, me thonë ka kabuki këtu, ka kabuki këtu. Tu më i shiku argumentet, me shiku ijtihadin e kemi rregull, edhe shohmi që shumicën e ulemave e meseleve, ulemaja tonë të parë, Ebu Hanife dhe të tjerët e kanë qëllu. Dhe thot, Ibn Abdul Berri dhe Gazaliu Rahimullah, po të heshtë ajë që zdin, nuk do të kishim shumë divergjensa në mesin e njerëzve. Andaj kush i bjen divergjensit, kush i bjen mos pajtimit, kush i bjen halakomen, e bjen ajë cili, pra flet pa dije, edhe ajë cili merë guximin pra me dhonë fetva për këtë fe e ajë është lërgë sa i qështje. Gjithashtu ka thënë ulemaja, blokimi për të ruajtur fenë është më mënitor se sa blokimi për të ruajtur pasurinë dhe trupin. Qysh blokimi? Mos me ilon njerëz se qënë adekuat me marë guximin me fol për këtë fe. Mos me ilon njerëz se qënë adekuat me marë guximin me u prononcu për që është e madhore të fes, edhe mos me ilon njerëz që s'ka dëshmu për ta kërkosh se është njeri dijes edhe njeri që e donë ilmin edhe ka derë këtë fe, edhe i friksuat Allah të azogjel për me fol për këtë fe. A në kjo është blokim më i hajrit se sa me bloku me rujt pasurinë dhe trupin ton. Gjithashtu thotë, duhet blokuar secili i falimentuar në interes të shoqërisë. Pse blokuat edhe erun interesin ati që mos më rëshit në këtë fe, mos më fol djera të qëdyshme për këtë fe, edhe erun shëshin nga fetfat qërodice. Dhe aji që shtiret si djetar, apo aji që ka dje dhe s'ka moral, të blokuat nga dhenja fetva për të ruaj të rfen. Pra nuk është i moral shumë. Nuk ka moral, është i pa moral shumë. Edhe nëse ka dje, i tili duhet të ndalohet të flit, të flasë rrës s'ka i fe të bukur. Nga se njerëzit, nështë aji ka dje, e ka qëllu me selën, por njerëzit ofendojnë të tjilin, njerëzit flasin keq për të, për shkak gafave të ti që i ka buon raport me njerëzit, raport me moralin, edhe raport me menaxhimin e jetës e ti. Gjithashtu, aji cili, do më honë, shtire që është mjek, por nuk e njef mjekësin, edhe aji duhet të blokohet për shka, për shka këse me lujt interesin për gjithshëm shoshris në mëri që mos me bo gabime. Aji që shtiret inxinjer, mu bloku, për shkak me lujt interesin e shoqëris. Pse i kanë cekule moja këto gjera? Për shkak se, që shka thot populli, është një fjale urt, gjysëm hoqe, e le njërin pa iman, do shtë edhe qëtë pidinit me gabimet e ti të rëshëniki, fetvat e ti të rëshëniki. Gjysëm mjeki, që shka thonë ule moja, e është një njërin dhe. A e ndohë me saktimin e Zotit, nuk des, por gabim ja ka dhonë terapien. Së që kërë në ndohë neve rase plotësot, karë pacienti është i smutë edhe ai normal, e ka krimë e si po, u përzi që është të fesë, e ka marë menja që është hoqë, edhe ka metë mangu në mjekësin e ingjineri. E bon projektin, edhe që ka me këshyrë, murin, i shtremt. E bon projektin mas një mujtë, bjen, bloqa. E bon projektin, ja shkun pacientit terapin, por dështon terapi dhenje, edhe kur e shofim e mbyt edhe njërin Allahin arujt, përshkak gabimit e ti, edhe përshkak qështje që ajë do më thonën nuk e ka trajtu këtë çështje si duhet, edhe normalisht i tili do më thonën ndalohet si fetari o fjala për hoxha i cili nuk është kompetent me fol për këtë fe, si inxhinieri po ashtu edhe mjeki, përshkak se janë tre gjëra që njerëzit jetojnë me të. Thot njëri për dietarëve Robert ibn Hajjaj, thot shkoa tek në sahabe al-Bekri dhe ai më tha kush je ti? I thash jom filani. Tha shkurt dhe qartë më përgjigje. Pse ke ardhur? Tha për të kërkuar dije nga ti. Tha ndoshta je nga njerëzit që nëse jam në mesin e tyre dhe heshti nuk më pyesin e nëse flas nuk më kuptojnë. Para mendo
ka arë me mësu të ki dije, po kjo hoxha ka pas një dert, që nëse flas më keq kupton edhe më keq interpreton dijen. Ka në ka sa për njerëzve e është i tillë. Sa për njerëzve e keq kupton këtë dije. Edhe thot, nëse heshti nuk më pyet, edhe pasaj më keq kupton dijen time. Kjo tha që shpresoj që mos jem nga ata. Ky hoxhi tha, a e din çka është defekti i edukatës? I thash jo, më mëso. Tha fqin tek qin, nëse e shohin ndonjë të mirë e varrosin, e nëse e shohin ndonjë të keq e publikojnë. Pra fqinji i keq do më mësoni të mirë para se me kalon dije, është ai i cili ja shef kuishijës vet, fqinjit vet një të mirë edhe ja varros. S'do më marr vesh kurkush, nëse ja shef një të keqe, pra ja publikon më një herë. Dhe tha, dije se edhe kjo dije e ka defektin e saj. Ka gabime dhe fatkeqësinë dije. Dhe defekti i dijes është harresa. Sa njerëz kanë qenë njerëz dijes, kanë studiu, kanë ndërtuar problema, për shkak gjunoave tyre, për shkak mos përsëritjes së dijes e kanë harru dijen, edhe kjo harresi ka bërë sherr, se pastaj ka bërë dam fe duke dhon fetva, a njerëzit realisht e din që kanë ndërtuar para ulemave kë. Ama gabimi ku është tek? E ka harru dijen edhe i kanë mbështjellë meselet. E dyta thotë është, e para është defekti i dijes është harresa, edhe çka i ngatron pastaj meselet i mjegullon. E dyta është gabimi është mja dhon dijen atij që nuk e meriton. Ka njerëz që se meritojnë më kanë dishëm. Për shkak emocioneve që i kanë pa kontrolluara dhe për shkak gabimeve që i bojnë. Edhe treta është fatkeqësia është me gënjyn në emër të dijes. Me shfizu këtë dije që të ka dhënë Allahu Azza wa Xhel me amar njerëzve pasurinë. Me shfizu këtë dije që të ka dhënë Allahu Azza wa Xhel me bo autoritet. Me shfizu këtë dije që mu pasuru për mesaj, ama nuk e ka dert, apo për hapa feja Allahut Azza wa Xhel. Dhe kjo çështje domthon ndodh edhe tek ne, dhe për këto çështje pra na ka lajmëruar edhe pejgamberi alayhis salam çështë gon Abdullah Amr ibn As, i cili thot se pejgamberi sa ka thënë Allahu inna Allaha la yaqbidu al-ilma min an-nas intiza'an. Thot Allahu Azza wa Xhel nuk e merr dijen duke ngritur nga njerëzit, mirë po e merr dijen duke i marr dietarët. Bi qabdil ulama, i marr dietarët. Derisa të mos mbetet asnjë dietar, e atëherë njerëzit marrin ignorantët si udhëhes të tyre dhe i pyesin dhe ata pa ngurrim japin përgjigje. Kështu ata që japin fetva e devijojnë veten edhe i devijojnë të tjerët me fetfat e tyre. Sikurse pejgamberi alayhis salam më pas nuhat këtë çështje, edhe çështje e cila është prezant në mesin ton. Gjithashtu thot Ebu Umeje el Gjumuhiju radiallahu an, ta smaton se pejgamberi a.s. ka thënë në një hadith që e shënon imam Tabarani, dhe hadith është i vërtet, ka thënë pejgamberi a.s. prej shenjeve të kiametit është kërkimi i dijes tek njerëzit e vogël. Qysh njerëzit e vogël? Njerëzit që si janë të dëshmun që kanë e para ulemove, si janë të dëshmun që kanë dije, edhe njerëzit që kanë pak dije. Pra njerëzit shkojnë tek këta, ulen para tyre për shkak se jenë mashtru me oratorin e ti. Jenë mashtru me ato që e kam su një poezi. Jenë mashtru që e kam su një hadith komplet që shduhet, edhe ky mashtrim ka bo që ata mi harru djetarët e mdhaj, hoxëllarët e mdhaj, edhe mu shku me ullë para të veçleve. Kjo është prej shenjave të kiametit. Andaj, inna le bejani le sihra, me të vërtet oratoria. Pra, edhe të folurit është magji. Ja shpërla njëzë trunin edhe me një poezi përmenç, me një hadith përmenç, i bën njerëzit që ata me i lojnë me të listët e ulemave të mëdhej edhe me marrë dijen nga të veçlit. Gjithashtu ka thonë pejgamberi selam një hadith e vërtetë që shënon Imam Ahmedin e Musnedin e tij, prej shenja të kiametit është përhapja pra e lapsit shkrimi. I jepet luks komoditet gjithkujt me shkrujt. Për shembull, vetë sa ske Facebooku, rrjetet social, nuk e dinim kush është njëri abdall në kuptimin e fjalës, kush fol pa lidhje. Erë Facebooku dhe i a dha mundësin gjithë kujt me shkujt që ka doje për këtë fejt. Andaj e qitën shesh papjekurin e tyre shumë njerëz, e qitën shesh ignorancën e tyre shumë njerëz. Pra të syje kanë thonë ulemoja, si pas djetarve njerëz të vegjil, kërë kanë komentu këtë hadith, jenë ata që flasin nga mendja tyre. Osh argumente a jeti, por aj e komenton a jetin si doje vetë, flet me logikën dhe mendjën e ti. E tretë, e dyta është njerëzit risintarë që mundohen njerëzve me sjell diçka të re, me lëm bazat e fejes këtej, lejsa të janë të moçme, ka jetua buanife në kohën e vet. Ktu s'na duan neve. Kjo fe është e përshtatshme për çdo kohë, për çdo vend, për çdo moment. A ne kush e di me pru çështje të tjera në fe, me shpik diçka në ibadet, që se ka bëu kur pejgamberi me sahabit.
Pra ato që duhet mu largu për këtë njerëzve, të papjekurit në dije. Ka dije këtë, por s'ka pjekurin në gjykimin e rasteve, s'ka pjekurin në raport me njerëzit me meselet. E të treta është, apo e fundit është, njerëzit që janë interesit poshtër. Tentojnë për mes kësa i feje mu bo milionera. Pra ato që ka thënë Hasan al-Basir, rahimullah, në të moment kur davexhiut, hoxhës, njerit dijes, i hi interesi që për mes kësa i feje të shejt, për mes kësa i dije që me to fituat gjenetit dhe knasia lot, të në tonë me mu milioner, pre atin e që një durët. Ska pe ati hajrë, mëra a fës beqë, ska hajrë, mëra ishë doktorbe, nuk ka hajrë. Pse, aje ka ala përdorë fetvan dhe dijin e ti, vetëm për të u pasurit Allah në rujtë. Thojnë disë e djetarë me kulli për ty, rahimullah, kur ta mësojnë fejnë që banët, prishët feja, kurse kur ta mësojnë fejnë njerës dhe poshtur, prishët dunjaja. Ku shon çobanët, ata të cilët s'kan studiu për fe, ata të cilët nuk kanë nejt para ulemave, edhe mundojnë që ata me dhon fetva për të këtë fe, edhe njerëz të poshtë ata që tentojnë me u bë milionera përmes këtij dinjit të Allahut Azza wa Jall. Thot njëri prej dietarëve për Sufjan al-Thaurin. Thot Sufjan al-Thauri kur i shtisë njerëzit domon të tillë dhe pa peshë shkruajnë mësimet, i ndryshoi fytyra. Kur shifte njerëzit të ulin karrik, të fol, ka thon Sufjani, ka thon Ebu Hanifja, edhe aje dinte që kisë sosh meritor me folë për këtë fe, i prishe i ftyra Sufjan al-Thaurit. Jo që e ka gjeluzu që është ullë në karrik, për i ka arë turp edhe u tu që mës për e lajthit, mës për u bukurin e kësaj feje. Dhe thot kjo talebe, thot i thash Sufjan al-Thaurit, për të shojim që për të prishet ftyra, për ndryshon ftyra, kur i shkruajnë mësimet të njerëz. Tha Sufjan al-Thauri, dia është të arabët dhe zotit e tyre, e kur doli për tyre dhe ra në duart e këtyre, pra u ndryshua feja, që të thot, ata njerëz që nuk e dinë arabishtën, shpesheri keq kuptojnë argumentet kuranore dhe profetike, dhe i komentojnë, pra si pas menjës të tyre. Pra së të qoftë, rënja e kualitetit të hoxhallarëve, në vetën tona, e mundëson shfaqen e këtyre njerëzve. Rënja e kualitetit të hoxhallarëve, në vendet tona, ndo për disa shkaqe, dhe për tyre janë mungesa e kritereve të caktuara për selektim dhe filtrim të atyre që dëshirojnë me mësu fen. Me bëni me komision, edhe ti po do me shku me studiu me Medine, po do me shku në Riad, Kasim, në Jordan, në Siri, në Egjipt, në Turki, duhet me bëni komision, me selektu, a ko kemë rolin e mirë, a është njëri që do dijen, që ka frika Allahun, edhe me mojt selektim. Jo është dhe kusht me shku me studiu fen. E dyta është, me shku me studiu fen pa dëshirën e personit, për hatër babës, familjes, edhe për hatër të shoqërisë. E treta është mos zgjedhja atyre që janë edukat për mësu fen. Edhe e tretë e fundit është dalja në skenë e disa xhallarëve të cilët nuk e kanë kalu kohën në dije, në përmesjet të ulemave, por e kanë kalu kohën keq, edhe normalisht këta pastaj bëjnë gabime trashënike, edhe këta pastaj domethënë japin fetva, edhe normalisht e dëmtojnë edhe e zbehin pozitën e kësaj feje të Allahu subhanahu wa taala. Elusallahu azza që Allahu na mëson me pas njerëz dijes adekuat, qoftë aspektin fetar, qoftë aspektin shkencor. Zoti na mëson që mërujt autenticitetin e kësaj feje, edhe pse Allahu ka marrë përgjegjësi mërujt, na mëson me rujt bukuritë e kësaj feje. Zoti i mësimin, walhamdulillahi rabbil alamin.